Protestojmë për universitetet shqiptare të çlirohen përfundimisht nga dikimet politike, nga korrupsioni, nga nepotizmi e shumë dukuri tjera të që janë e kanë kapë përfyti universitetet tona edhe nuk na lejojnë të marrim dije ashtu si që ka hi e një universitet. Protestat fillimisht do të jenë 3 ditë me radhë, nuk do ndalemi, do jemi këtu në shesh, pastaj në qoftë se kërkesat tona nuk plotësohen, ne nuk do ndalemi, çdo ditë do jemi këtu në shesh, do marshojmë deri në universitetin e Tetovës. Arsyeja se pse jam këtu është që ne të kemi parlamentet studentore të pavarura nga ata politike. Në një farë mënyre na ka bllokuar neve studentëve që të veprojmë edhe të organizojmë aktivitete dhe të jemi aktivë. Domethënë ne kemi dorë sot si student të kërkojmë pa rregullsi të rregullohen, ndalohet shitja e notave, librat mos kurzohen student për blerjen e librave, të rregullohet kushtet për studentët në universitet. Thank you.